Hampel. Koalicioni qeveritar gjerman ka rënë dakord që vendimi mbi çelin e negociatave me Shqipërinë të merret në shtator të këtij viti. Zëvendës kryetari i grupit parlamentar të CDU-CSU-s dhe raportuesi për Ballkanin Perëndimor Johan Vadeful thotë se Shqipëria nuk ka plotësuar asnjë nga kushtet e caktuara në takimin e Këshillit të Ministrave të Jashtëm të datës 28 qershor 2018. Vadeful thekson se grupi parlamentar i CDU-CSU-s do të shqyrtojë me kujdes raportet e progresit mbi Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut dhe do t'i krahasojë me analizat e tjera që ka në dispozicion. Vetëm në këtë mënyrë mund të marrim një vendim të përgjegjshëm nëse janë plotësuar me të vërtetë kushtet e fillimit të negociatave për antarësimin e këtyre vendeve në Bashkimin Evropian, pohon Vadeful. Deklarata e CDU-CSU-s thekson gjithashtu se nuk është nisur asnjë procedurë ligjore ndaj politikanëve të përgjuar për blerje votash dhe evidentohet mungesa e një kodi të ri zgjedhor. Në këtë drejtim, Shqipëria ka nevojë për më shumë kohë për të përgatitur për negociatat e pranimit, thekson deklarata. Por ky qëndrim i grupit parlamentar të CDU-CSU-s i kancelares Angela Merkel bie ndesh me atë të ministrit gjerman për Europën Michael Roth, i cili këmbgul që Shqipërisë t'i çelë negociatat në qershor, sikurse është premtuar një vit më parë. Ndërkohë pas prezantimit progres raportit, nga burimet mësohet se kryetari demokrat Lulzim Basha do të zhvillojë nga 3 qershori një vizitë disa ditore në Budenstag. Takimi i tij vjen në një kohë që nga Berlini zyrtar është bërthirrje për zgjidhjen e krizës politike.